Duket se në ditët e fundit të fushatës, momente e tensioni raportohen edhe nga qyteti i Kuksit. Bedri dhe Nebi Sinamati, banor të fshatit Bushat, kanë denoncuar Lavdrim Gjicin, vëllain e kandidatit të Partisë Socialiste për Bashkin Kukës Safet Gjici, për presione dhe dhunë deri në nxjerrjen e armës zjarrit nga shoqëruesi i tij. Lidhemi tani me gazetaren ton Sara Demushi për më shumë detaje rreth asaj çfarë po ndodh në Kukës. Sara, përshëndetje. Të përshëndes, Esmeralda. A dhe cilat janë informacionet nga Kuksi? Atëherë na ndajmë vetëm 2 ditë nga zgjedhjet vendore, por duket se situata është e tensionuar të paktën në ditën e fundit të fushatës zgjedhore. Një tjetër situatë e tensionuar tashmë raportohet edhe në qytetin e Kuksit, ku bëhet me dije se pikërisht dy shtetas, Bedri dhe Nebi Sinamati, banor të fshatit Bushat, kanë denoncuar vëllain e kandidatit për Bashkinë e Kuksit, Lavdrim Gjici, është personi i cili ka kërcënuar dhe ka tentuar edhe me armë gjithashtu që të intimidoj këta persona. Ajo çfarë bëhet me dije është se Bedri dhe Nebi Sinamati janë kushërinë dhe ata kanë treguar në fakt të gjithë dinamikën, sepse pasi në momentin që ata kanë dalë nga shtëpia janë përballur pikërisht me Lavdrim Gjicin, i cili është vllai i Safet Gjicit, kandidatit të Partisë Socialiste për Bashkinë e Kuksit, dhe ata në fakt të shprehen se në momentin që kanë dalë nga banesa kanë vënë re, janë përballur pikërisht me këta persona dhe kanë bllokuar dhe rrugën me automjetin që në fakt ne kemi arritur edhe ta sigurojmë momentin që ka pasur edhe tensione mes palëve. Ndërkohë nga ana tjetër, ajo çfarë bëhet me dije është se më njëherë ka pasur një reagim nga ana e qytetarëve lidhur me këtë ngjarje të shënuar mbrëmjen e shkuar në Kukës, ku ndërkohë ata janë mbledhur pranë drejtorisë së policisë së Kuksit në mbështetje të dy kushërinjve, të cilët janë kërcënuar me armë pranë banesës së tyre. Një reagim po ashtu ka pasur edhe kandidat i koalicionit Bashk Fitojmë për Bashkinë e Kuksit, Admir Sinamati, për të shtensionuar situatën para drejtorisë së policisë Kukës, në cilën një situatë e cila mund të shkonte edhe në përplasje mes palëve. Kandidati Sinamati dënoi aktin e shëmtuar të vëllait të kundërshtarit të tij politik dhe tha se kjo situatë ka ardhur si shkak i tensionit të gjendjes, presioneve të vazhdueshme, blerjes së votës e deri tek përdorimi i armëve tek banorët për këtë situatë, pra lidhur me zgjedhjet. Ndërkohë nga ana tjetër, policia ka bërë të mundur edhe shoqërimin e personave të cilët ka qenë pasi vëllai i kandidatit për Bashkinë e Kuksit, Safet Gjici, ka qenë i shoqëruar dhe me një person tjetër, të cilët në fakt përmes pamjeve të siguruara vjen re të dy personat, dhe po ashtu këta persona janë shoqëruar nga policia për të marrë në pyetje lidhur me këtë situatë të tensionuar që kanë shkaktuar në Bashkinë e Kuksit. Mirë, Sara, sa i përket edhe komunikimit me mediat të policisë së shtetit, cilat janë masat që do të marrë policia për mbarvajtjen e këtyre zgjedhjeve? Vetëm pak minuta më parë kemi pasur një reagim edhe nga ana e policisë së shtetit lidhur me mbarvajtjen e zgjedhjeve të 14 maj, ku ajo çfarë bëhet me dije është se janë rreth 5511 punonjës policie që do të angazhohen për ruajtjen e objekteve zgjedhore në të gjithë Shqipërinë, po ashtu nga ana tjetër 305 automjete civile do të përdoren në funksion të përmbushjes së detyrimeve të policisë së shtetit, po ashtu nga ana tjetër 6000 kopje të librit të xhepit për detyrat funksionale të punonjësve të policisë. Gjithashtu nga ana tjetër ajo çfarë vlen të theksohet se janë gjithashtu si urdhri drejtorit të policisë së shtetit për marrjen në ruajtje të 57 objekteve të rëndësishme, të cilat do të sigurohen nga 192 punonjës policie nga forcat komando. Këto janë edhe disa nga forcat të cilat do të jenë të forcat e policisë të cilat do të shërbejnë gjatë ditës së zgjedhjeve, po ashtu edhe ditëve të tjera sa i përket procesit të numrimit të votave. Mirë, Sara, faleminderit për këtë raportim.